Ka mundësu që duke qenë afër qytetarit të kemi sukses në vaksinimin e plot, të kemi sukses në vaksinimin e plot, sipas parashikimeve tona. Ka gjëra për cilat ne besojmë që Bashkimi Evropian ka qenë pak dorë shtrënguar në theksim në progresit, po edhe ka gjëra apo konstatime me të cilat jo domosdoshmërisht pajtuam.